dhe si të habitur nuk e di nëse ju kishte dieni zoti Kume që ka diskutime dhe presione të tilla që mund ta bëjnë fundur brenda javës fillimin e punës komisionit për reformën zgjedhore siç tha zoti Basha, megjithëse u shpreh se nuk ka asgjë sekret që do të bëhet publike, por e luajti në një farë mënyrë si një lloj mundet që komisioni të mbledhet edhe pa bërë ndryshimet e nevojshme, si për shembull zvendësimin e një antari që nuk është më antar, zonjës Griza Duma. Përveç të tjerave. Dhe kjo për mua nuk sjell asnjë gjë në klimën politike me të cilën është duke shoqëruar ky proces që kërkohet të bëhet. Sepse, siç dihet, një pjesë shumë e rëndësishme e opozitës parlamentare dhe opozitës së vendit, që është Partia Demokratike e rithemelimit e drejtuar nga zoti Berisha, nuk është dakord me këtë format që ka Komisioni Parlamentar për Reformën Zgjedhore dhe përpasoj, megjithëse ka antarë të saj, është zoti Blyk Bashi, është aty, përpasoj nuk ka për ta pranuar fare atë se çfarë mundet të diskutohet dhe të miratohet dhe në qoftë se do vazhdohet në këtu deri në fund fare do thuhet pasaj. Çfarë u bë? Ajo që ne kemi thënë, Basha është shtojca e mazhorancës. Dhe gjitha kjo për procesin pastaj, për zhvillimin në përgjithësi të asaj që ne duam të bëhet sa mirë që tjetë e mundshme, demokracisht, përfaqësuese do të jetë një pikë pyetje shumë të madhe. Ndërkohë që për mendimin tim nuk është puna me këmbgulje kështu që nuk pranon asnjë gjë tjetër, të qëndrojmë te kjo zgjidhje që është bërë deri sot. Komisioni i reformës, komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore, është një zgjidhje e realizuar me kërkesën e OSB-s diku nga viti 2002, kur dy partitë kryesore, PS-ja dhe PD-ja, nuk binin dakord, dhe atëherë OSB-ja, zyra e prezencës të OSB-s, ofroi një zgjidhje. Tha, përgatisni nëpërmjet një komisioni bipartizan, duke quajtur pastaj bipartizan të gjithë procesin, sepse derisa është me 84 vota duhet votojnë të dy palët. Dhe zoti Berisha dhe zoti Nano, kryetarët e asaj kohe të mazhorancës dhe të opozitës, ranë dakord dhe ndërtuan formulën. Dhe formula cila është? 16 antar, 8 nga opozita, 8 nga mazhoranca. Vendimarrja në këtë komision me shumicë të thjeshtë. Por me vendim vetëm për ato çështje për të cilat kanë rënë fillimisht dakord dy bashkëkryetarët. Që do të thotë bashkëkryetarëve një drejtë e vetos. Përfshi opozitën, pra opozita të drejtën e vetës. Kjo bën pra shumë të fort pozicion në bashkëkryetarit. Si të tillë. Kjo bën kjo është shumë e rëndësishme. Që të dyve. Dhe kjo bën mazhoranca, po e ka. Po edhe opozicia. Kjo e bën po ashtu shumë intriguese edhe atë faktin se kush është cili në grupimet që ka PD-ja në këtë situatë të mjerueshme për mua, në cilën është PD-ja, kush është në fakt PD-ja? Si zgjidhet kjo punë? Kjo zgjidhet duke u mbledhur komisioni? Jo, për mua ka dy zgjidhje. Një zgjidhje mund të jetë rishikimi i mënyrës rregullore së pacisë vepron ky komision. Komisioni le ta marrë vendimin të detyrohet që ky komision të marrë vendimin me shumicë të cilësuar. Që do të thotë një vendim i caktuar për një ndryshim të dhënë që mund të bëhet në kodin zgjedhor, mundet të miratohet nga ky komision vetëm nëse bien dakord të dy palët. Në të kundër të nëska konsensus apo për sa kohë që vjet. Pra kalon nga shumica e thjeshtë që është aktualisht në një shumicë të cilësuar që imponon konsensusin. Patjetër, dhe në qoftë se nuk ka pse kryetarëve të jepet drejta e vetos. Pra kryetari është i antarës i gjithë të tjerët. Që do ta lehtësosh akoma më shumë edhe në aspektin viziv, si më thënë, e perceptum, mos vi bashkëkryetar. Vi një kryetar dhe zgjidh një nga antarët e partive të vogla. Sepse është vetëm një folti, vetëm s'pun do bëj. Formalisht edhe një nën kryetar tjetër për tu marrë me organizimin e punës. Pra, realizohet fuqin vendimarrëse konsensuale në përmjet vendimarrëse të këtij komisioni dhe jo në përmjet vetos kryetarëve. Po nuk ka vullnet, zoti Kume, sepse... Por në qofë se duham, pra... Për të mritur deri aty, se nuk është ngërçi në një problem. Këtu është e qartë. Mazhoranca, i di shumë mirë cilat janë kërkesat e opozitës. Zoti Bardhi thotë, ne kërkojmë respektim ligji, respektim kushtetute, respektim rregullore parlamenti. Që do të thotë, në këto kushte të mungesës së vullnetit dhe këto zgjidhje të drejta që thoni ju, janë po aq
utopike sa funksionimi normal të komisionit aktualisht. Po që se do që ndrojmë në këtë nivel, atër s'ka pëse të diskutojmë fare. Dhe jo, le ti lëmë të bëjmë këta si duan dhe çfarë duan. Exact. Ne jemi këtu për të thënë që a ka mundësi zgjidhje që edhe nuk është njëshit të digjet. Zoti Kume, sepse që nga viti 2013, më korrigjoni të paktën, si ka qenë ndryshimet? Ndryshimet e kodit zgjedhor. Në 2013 vetë 2020 në bërë. Po, po. Ndryshimet janë bërë në 2013 dhe këtes ka patur fare ndryshime. Pra, dhe ato që kur janë bërë në mënyrë të njashme, se unë sjell në vëmendje edhe marrveshjen më të investuar nga ndërkombëtarët të 5 qershorit, e cila u bë edhe në një tokë amerikane, jo shqiptare, të cilën majoranca në mënyrë të njashme me votimin në kuvend bëri ndryshimet kushtetuese. Pra, kjo merr vlerë jo vetëm për funksionimin normal, po që për herë të parë të marr fund në këtë 10 vjeçar edhe shkuarja në zgjedhje me rezultate të ardhura në tavolin. Sepse ndryshimet nuk kanë qenë konsensuale asnjëherë. Atëherë, në këtë mënyrë, me këtë lloj diskutimi ne hym në një rreth vicios që nuk dalin dot më fare prej tij. Kjo është çështja. Jo, jo. Atë që nuk e shikoj. Atë që nuk e bëjnë dot këta, sepse s'duan ta bëjnë, jo se se është e vështirë për t'u bërë, ose nuk e kuptojnë se kush edhe nuk e gjen dot si zgjidhje, dhe duhet të dëgjojnë mua, s'ka pse, apo e bëjnë ndryshe, si që bënë ato të 2020-ës, që si që thafi u firmosë në tje. Unë kam qenë në tavolin kur janë firmosë. E di, prende e bëjnë dhe e kam si, për, si sot për parasurit se cili që e qëndrimi i ndërkombëtarëve të sërish i Shtetëve të Bashkuara të Amerikës, ndaj atyre që duhet firmosë, ndaj atyre të katërt ai që duhet firmosë. Situata e mirëshme për mua ajo. Që ne firmosëm dhe bëm ndryshime që i quajtëm konsensuale, të gjithë pranuara, ndryshimet e 2020-s, ë? Po, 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 çfarë? Jo, jo ato, jo ato të korrikut. Po çfarë? Të qershor, jo ato të korrikut. Dakor. Që do të thotë? Po ç'bën ato të korrikut? Që do të thotë? Që do të thotë? Që mund të mos duan, po mund të detyrohen ta gjejnë. Po. E ta pranojnë një zgjidhje të tillë. Ashtu sikurse zgjidhja e dytë që mund të jetë mundi ikni fare nga komisionet parlamentare. Të posaçme, s'ka pse. Dhe mund të veprohet ashtu sigur, dikur ka vjetë të shkuara, mund më shumë se sa 10 vjet, së bashku me të nderuar një Njazi Jaho, keni parasysh juristin e shquar tonin, bisedon me njëri tjetrin dhe ai thosh, "Ore, le të na marrin në një 10 vjet," thoshte. Të na mbyllin në një dhomë në hotel në Malë të Dajtit dhe për 10-15 ditë ne ju japim në dorë kodin të shkruajtur. Pas interes partial, dhe pas kësaj, se kemi mundi të ndritura sa duhet. Pas kësaj, le të vëjë në në kuvendin e Shqipërisë. Po është ky vullneti i mohuar, zoti. E gjitha kjo, pra, e gjitha kjo mundësit janë dhe problemet që mund të trajtohen nuk janë probleme të cilat, si të tilla, duhet të trajtohen vetëm nga një ose dy veta, sipas dëshirës që mund të kenë ato dhe këta janë dy bashkëkryetarë. Natyrisht ato flasin në emër të forcës tyre politike, por ashtu si shkërkohet që të jetë një proces gjithëpërfshirës, me gjithë që të jetë gjithëpërfshirës, ky duhet bërë kështu siç e mund. Ku pjesë kontribuese në gjithë të proces të jenë të gjithë palet politike, me të njëjtën, me fuqit të barabartë për të marrë vendim. Dhe fuqia e barabartë për të marrë vendim nuk mund të jetë skapse të jetë kështu në këtë situatë politike që kemi sot, në përmjet vetës së kryetarëve. Kryetarëve, e qartë. Ndërkohë që janë dy emrat që janë sot për sot që fliten, janë zoti Gjiknuri dhe zoti Ali Beaj, ndërkohë që nuk respektohet vendimi i